Kryefjale, debateve të sotme nga foltorja e kuvendit kanë qenë jo vetëm afate zgjedhore për regjistrim në zgjedhjet e 18 qershorit, por edhe procedura për zgjedhjen e presidentit të ri. Deputeti Blushi ka akuzuar se po bëhen lojra në mënyrë që mazhoranca të fitoj kohë, por kreu i kuvendit Meta tha se gjithçka vjen në respekt dhe në pritje të konsensusit me opozitën. Se thoni po e bëjmë për të dhënë për DSK. Kjo është vetëm për një arsye, për gjetur më shumë kohë për zgjidhur dallgën e koalicionit. Ky koalicion në fakt ka rënë, duke pretenduar se po jepni kohë PD-s për të menduar. A thua se ja falni presidentin PD-s, ka nuk e meriton sigurisht. Në fakt çfarë po bëni? Po blini kohë. Doni shkonin zgjedhje parakoshme. Do ndryshojnë afare procedurale tuaja të gramoz apo jo? Për atë që nuk bëni dot datën 18 prill, duke ristartuar afatet e koalicioneve për shkak të 45 ditë që futen në fuqi, ju mund të regjistroheni, po, këtë mund ta bëni. Po kjo është fatale. Doni ta zgjidhni presidentin mbas zgjedhjeve. Dikush nga këta dy që firmosën atë letrën për QZ-n, mund shkojë president. Dëshira dhe vullneti ka qenë për të evituar një krizë shumë të madhe se sa ndoshta ajo procedurale, për t'i dhënë një mundësi Partisë Demokratike dhe partive tjera të opozitës që nuk janë regjistruar që të përfshihen për garën e zgjedhjeve të 18 qershorit, edhe lidhur me çështën e presidentit. Mos paraqitja e kandidatëve vjen vetëm për të treguar vullnetin për të bashkëpunuar edhe për çështjen e zgjedhjes së presidentit me opozitën. Megjithatë, kushdo që është kundër këtyre veprimeve procedurale mund të ndjeki rrugën institucionale. Ligjvënësi i ka dhënë autoritetin Kuvendit të Shqipërisë që në tre raundet e para të bëhet një përpjekje për një zgjedhje konsensuale. Por ne e kemi thënë, duam të japim Shqipërisë një president dinjitos, një president që di të jetë mbi palët.